Pas kësaj bisede intime me avokatin e tij, shkoi në shtëpi. I akuzuar se mori 200.000 lek për një operacion në tëmth, kirurgu Nikola Nunka doli nga kafazi. Bashkë me të edhe reanimatori i spitalit të Pogradecit Ismail Uzuni. Gjykata e Korçës vendosi për dy të pandehurit arrest shtëpia. Para masës së sigurisë, prokuroria e cila kërkoi arrest me burg, zbardhi skemën e zbulimit të mitmarrjes. Denoncues i Gurit Capollari u infiltrua nga policia për të kapur mat kirurgun. Pas operacionit të gruas së tij, u takua me Nunkën dhe sipas paktit i dha 200.000 lekë, një pjesë për reanimatorin. Prokurori tha se kirurgu arrestua momentin kur pasi mori parat po hipte në makinë. Të gjitha veprimet ishin regjistruar, por gjykata i cilësoi prova të palishme.